E di çka ma puna qëtyne lëvizjes. Pik kulture, trup t'vetin, kry t'vetin s'kan. Fjala por nonën, babën, shajnë, tërli far fjalë të flliqta që s'i kena pas bre na zakon të sene bre. Na çka jem me Hashimin, vallaj, s'kena flliq as nëpër Facebooka, as s'kena sha, na jem të kulturum bas. Na veç kur ka puna me shko, i ra dale kena dhonë provimin, këta, mora, o heqni emnat e shqiptarëve se ty bes jeni jo shqiptar. Qa më pas për çfarë shqiptarsh jo. Jesh ju jani mi ke shkru dokument aty edhe privat, ko të nëzonë ka me të mytë. Hol morri keq, po kënë myti. Publikisht po thom, ti me m'dal mu përpara. Veç me t'i lëshu sy qështu, ty shurrat pse në dek të në poshtë atje. Ti flliqesh. Po na s'jemi tut pe shkav, jo pe juve. Ju jeni veç që si farë edhe pa ftyra po shojnë. Që si të Facebookit, që si në TikTokit, që si rebela, që si farë, që si farë njerëz, s'di qysh me thonë. Pro sërb, pro rus. Ju s'jeni shqiptar, po. Pasha zotin sa një qizme e Hashim Thaçit s'keni vlerë ju tonë. Pa kjo farë populli, kjo s'di, kjo pin trun, e ka pi trunin e vogël, edhe e kanë pa që e keni shkatru edhe apet lehin. Po ju çka lehni për morët e lëvizjes Vetëvendosje, kam fjalën, ju nuk keni gjak shqiptari pas. Pasha zotit ja. Ti shko po si nur, veç një vit, atje në kry, juve, ju kisha centerat, këku nona jam që vallohi s'kishu guxu me hi ju me sha kënë, e me kërcnu kënë, po kishin najt se fill bre, në birë të dhisë ju kisha shti. Pasha zotën, po. Po të më një bre mu bre, veç provone. Veç një vit, këqyne. Këqyne që kam ju bo. Pasha zotën, s'guxoni me sha ju që kënë. As kishu guxu e fry me morë. Jo bre, ta kisha qitë ligjin që në ven mi ka pishti në burg. Kërk, dy tre vetë që të ishin rrasë në burg, s'kish guxu kush me sha kurrë. Pë bre pisat e poshtër. Unë e dalë kënaj kongë, kënaj për çlirimtar, kënaj për heroj, këta hinë shajnë aty. Hinë shajnë. Unë e s'muj me sha publikisht, se unë e kam vetë kulturën që asisoj që nuk shaj. Po, për juve, bash bira veshi s'manin. O, ty be nuk e di që ekzistoni. Për dhoqet e dreqit. Mos më nervozoni. Hajde ju përshëndes juve që jeni me UÇK-në me Hashimin, e besoj që kena me jo rrasë kepën shumë shpejt këtyne, me emër të Allahit. Kaloni mirë.